Unë jam Drane Fane, jetoj në lagjen Beslidhja. Në lagjen Beslidhja se në 26 nëntorë a tërmeti, në i plasariti shpijat, në i nëzoren me kryq të pabanushme. Si për fundim, nuk në tha njeri që dilni, asë se mos dilni, asë nuk erdhen të verifikonin për fundim bisht me fjalë me verifikim të përgjithshëm. Vajtan janarë të bashkia, ndoli njëra, tha, derisa bashkia, tha, ta ka dhanë atë bonusin e qeras, gjej shpi. Pallati është deklaruar i pabanushëm te ju. Pallati është deklaruar i pabanushëm, po ekspertët akoma s'kan ardhur për fundimtare. Nuk na thanë që delni ose do delni sot dhe dashur. Thash pra, ne më dhe qeshorm, tha vajza ime. Mami tha do ka nxjerr filania në Facebook, e ka nxjerr filanin në Facebook që do shëmet pallatit. Edhe erdha gjeta një shtëpi këtu, mas kësaj shtëpis parë. Gjeta një shtëpi këtu ka dytë. Edhe ky është i pabanushëm. Me thënë të drejtën, po duke qenë i fije më i mirë se pallati tonë atje ku isha, edhe po jetoj tash 5 javë. Kërkoj që të tregohet e vërteta, si thënë se kur do rregullohet, kur do shemet, si do bëhet, çështë tek, një shtëpi në rrova, shtëpinë e dytë e kam këtu, të vetën shtëpi tretë vetëm shkoj të mbytem në ujë me djalin.